Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shkenca shpjegon se çfarë ndodh trupit tuaj kur hani tërshërë çdo ditë. Mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës. Mund ta keni dëgjuar këtë të thonë nga prindrit tuaj dhe gjërat të manitshme mund t'i ndodhin trupit tuaj nëse mëngjesi juaj përfshin gjithashtu tërshërë. Tërshëra është një super drithër, është një energji e shëndetshme ushqyese që fshihet pas pamjes së saj. Për më shumë se 2000 vjet, njerëzit kanë mësuar të rritin dhe të korrin tërshërën si një burim ushqimi dhe ilaçesh. Në mjekësi, tërshëra është përdorur dhe përdoret për shërimin e lëkurës, sëmundjeve të zorrëve, problemeve nervore dhe ankesave të mitrës ndër të tjera. Ja çfarë ndodh trupit tuaj kur hani tërshërë çdo ditë. Një nga përfitimet më të mira të ngrënjes së tërshërës çdo ditë është se kjo mund të ndihmojë në parandalimin e mbi peshës dhe të shtimit të peshës. Gjithashtu është shkak për ndjenjen e ngopjes ose kënaqësisë së urisë, të cilën tërshëra e jep kur ju e hani atë. Për më tepër është edhe një burim energjie e ju mban më gjatë me energji. Tërshëra ju bën të ndjeni të ngopur më gjatë dhe krijon ndryshime pozitive në trupin e njeriu në disa mënyra. Së pari, tërshëra siguron energji të shkëlqyer të nivelit të ulët për një periudhë më të gjatë kohore. Së dyti, tërshëra siguron fibra për të mbajtur stomakun tuaj të ngopur për më gjatë. Ndikimi ditor kalorik i një mëngjesi me tërshërë është i madh. Tërshëra mund t'ju ndihmojë të ulni totalin e kalorive ditore deri në 81%. Ja disa nga efektet që ka ajo. Ulja e kolesterolit, më pak rrezik për sëmundje kardiovaskulare, rrezik më i ulët i dështimit të zemrës, përmirësimi përgjigjes imune, stabilizim sheqeri në gjak dhe zvoglohet rreziku i diabetit të tipit 2, burim i shkëlqyer i fibrave që mbron nga kanceri i gjirit, drithat integrale mbrojnë nga astma e fëmijërisë, alternative sigurt e grurit për ata që vuajnë nga sëmundja celiak, ose ata që shmangin glutenin në dietat e tyre. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.